Ulkthyem përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live nga Vlora. Do shkojmë menjëherë në Pekin. Në këto momente kemi kolegun Edison Myrteza drejtë për së drejti, ku me sa duket Kina ka shënuar një rekord temperaturë është larta, 52.2 gradë Celsius, një rekord do ta konsideroja për Kinën, por jo vetëm, ndoshta edhe për botën, sidomos për ato vende që nuk janë pjesë ose afër shkretirës. Të përshëndes Edison, kënaqësi si gjithmonë, kënaqësi. Përshëndetje, po është në fakt e vërtet ajo që sapo në fakt transmetove, për sa i përket një temperature kaq ekstreme. Në fakt temperatura është regjistruar ditën e sotme në një nga qytetet më perëndimore të Kinës, në rajonin autonom të Xinjiang Uigurit, pikërisht në zonën Turfan, i cila ndodhet shumë afër Kazakistanit. Është një temperaturë e cila në fakt është më ekstreme dhe sipas shumë ekspertëve nuk kishte arritur kurrë më parë të paktën në këtë mijë vjeçar një temperaturë kaq ekstreme. Dhe mund të them se shumë pranë zonës ku është transmetuar pikërisht kur se regjistrohet kjo temperaturë, një tjetër temperaturë ekstreme, pro 80 gradë temperatura është shënuar po në një zonë shumë pranë zonës kur se regjistrohet edhe temperatura 52 gradë Celsius. Dhe ajo që do të them është se në fakt Kina sot regjistron një temperaturë jo shumë të lartë, të paktën në Pekin që jetën 9 gradë, megjithatë mund të them se Kina në fakt këtë vit ka regjistruar temperatura ekstreme shumë të forta, të paktën pjesa veriore e Kinës ka regjistruar temperatura ekstremikisht shumë të nxehta, ndërkohë që jugu është duke përjetuar pikërisht përmbytjen nga shirat dhe përmbytje të shumta, madje edhe tajfuni i ditëve të fundit, i cili ka nisur pikërisht nga pjesa veriore e Filipinëve, është duke bërë përmbytje në jugun e Kinës. Pra kemi dy gjëra ekstreme: veriu i cili digjet nga temperaturat shumë të larta, ndërkohë që jugu është duke patur përmbytje. Edison, çfarë thon ekspertët e motit atje duke bërë krahasime me vitet e kaluara? Është era e parë që ka këto temperatura apo ndoshta ka përjetuar edhe më herët Kina? Në fakt ky vit ka qenë shumë ndryshe nga vitet më pashme. Nëse vitin e kaluar mendua dhe u tha se ishte viti më i nxehtë, ky vit ka regjistruar temperatura shumë më të larta se sa viti i kaluar. Dhe në fakt një nxehtë e tillë nuk ishte regjistruar në Kinë për pothuajse prej disa qindra mira vitesh, dhe apo prej 60 vitesh, në vitin 1956, kur ishte një temperatura më e lartë, mbi 40 gradë. Ky vit duke se ka fëtë një temperaturë prej gati 4 gradë Celsius më e lartë se temperaturat e tjera, pra duke se ka qenë ekstremisht shumë i tillë. Dhe duke se e nxehta përvëlluese në pjesën veriore të Kinës ka nisur shumë më shpejt nga sa ka nisur edhe në vitet më pashme. Rreth mesit të qershorit, teksa viti kaluar apo edhe vitet më pashme, ka qenë edhe fillimit të korikut, këtë vit mesi qershorit ka regjistruar temperatura mbi 40 gradë, pra shumë herë më shpejt. Dhe në fakt, sipas parashikimeve nga sistemi kombëtar i ekspertëve për sa i përket parashikimeve të motit, mendoj që një temperaturë e tillë, pra temperatura ekstreme shumë të nxehta, do të vazhdojnë deri nga mesi i muajit gusht, pra nga fillimi i muajit qershor deri mesi i muajit gusht, do të kemi temperatura të cilat nuk do të shkojnë nën 38 gradë, jo vetëm në Pekin, por edhe në pjesën veriore të Kinës. Pra shumë e gjatë kjo verë, shumë e nxehtë dhe temperatura shumë herë më të nxehta. Nuk dihen shkaqet, megjithatë sipas tyre mendoj që ndryshimet klimatike dhe shumë probleme për sa i përket të nxehtës që ka përjetuar toka vitet e fundit, duket se po japin këto rezultate. Edison, pa autoritetet, çfarë thonë? Kanë marrë masa, thirrje që kanë bërë qytetarëve, e bëj këtë pyetje sepse duke u ndalur edhe të ato që thonë raportet të ndryshme për ngrohjen globale, Kinën e konsiderojnë një nga ndotësit më të mëdhenj. Duke qenë se vitin e kaluar kemi, siç e thash, kemi pasur një vitet më të nxehtë të këtij 50 vjeçari, duket se janë marrë masa në një farë mënyrë. Janë mbushur më ujë rezervuare të ndryshme, liçene të cilat përdoren, janë hapur kanale pikërisht në disa ujëndjes të ndryshëm nga lumi Yangtze apo edhe lumi Verde të cilët përshkojnë Kinën, pra duket se në një farë mënyrë janë marrë masat, por nuk u menduaj që kjo e nxehtë ishte kaq ekstremisht, pra të niste kaq shpejt dhe të vazhdonte kaq gjatë apo edhe të kishte temperatura kaq të larta. Pra në një farë mënyrë, edhe pse ishin përgatitjet, edhe pse ishin duke u bërë përgatitje, nuk u menduaj që të fillonte kjo e nxehtë kaq shpejt dhe që të kishte temperatura kaq të larta. Megjithatë, se thash, nuk dije sërish që jugu i Kinës do të kishte përmbytje dhe veriu do të ndahej pikërisht në temperatura kaq ekstreme në të nxehtë. Përgatitje të bërë, sigurisht që edhe në të gjitha zonat ku bëhet prodhimi i orizit apo edhe nisit apo edhe prodhimi bujqësore, duket se ka nisur korja e tyre shumë shpejt se sa normalja, me gjitha të ende shumë për të përgatitur, sepse këto temperaturët duket se e kanë gjitur shumë në një farë mënyrë edhe të pa përgatitur qeverinë pavarësisht masave që kanë marrë.
Ko duhet dalim pak edhe te situata politike si paraqitet atje, sidomos në raport me SBA-t. Kemi tjetër vizitë të rëndësishme, John Kerry, i sekretari amerikan i shtetit, ka vizituar Kinën, i cili ka qenë një nga avokatët më të mëdhenj të marrjes së masave kundër ngrohjes globale. Po, shumë e vërtet, pikërisht John Kerry ka mbërritur pikërisht ditën e djeshme në Pekin për një vizitë 4 ditore. Dhe në fakt nuk është se ka patur një protokoll për të ditur se me cilin do të takohej, derisa protokolli i tij të dëshme është zhvilluar një takim 4 orësh, kok më kok pikërisht me një titull të dërguar të posaçëm nga qeveria kineze pikërisht për klimën, dhe duke se pavarësisht se dy superfuqitë ekonomike si SBA-ja dhe Kina do të marrin masa, në fakt ekspertët kinezë nuk është se presin ndonjë rezultat shumë të madh, duke ditur pikërisht marrëdhënie diplomatike shumë të acaruar midis Kinës dhe SBA-s. Pra nuk është se priten gjëra shumë të mëdha. Megjithatë, ata mendojnë se një vizitë e John Kerry do të ulë disi në një farë mënyre tensionet të ngritura midis SBA-s dhe Kinës. Nuk pritet të firmosë ndonjë marrëveshje shumë e madhe, megjithatë Kerry shpreson nga ana e tij që SBA-ja, të paktën nga ajo që ka deklaruar, jo vetëm Ministria e Jashtme, por edhe pikërisht media kineze, mendohet që tre do të jenë pikërisht pikat kryesore ku do të fokusohet pikërisht biseda apo edhe vizita e John Kerry pikërisht në Kinë. Pra pikërisht dëshimi me tanit në Kinë, dalimi i shpërzimit në pjesën veriore apo edhe kudo në për Kinë, si një kosisht edhe marja e masave prisaj për keqët marrëveshjes midis Kinës dhe SBA-s për mos përdorimin e qymyrit apo edhe për lëndë e tjera, përsa i përket për ngrohjen apo edhe përdorimin e lëshimit të gazave në atmosferë. Pra këto do të jenë edhe tre pikat kryesore të bisedës apo edhe të vizitës të John Kerryt në Kinë. Edison, falenderoj për gjithë ato detaje që përcolle në Studio Live dhe shpresoj të kaloj sa më shpejt kjo situatë me temperaturat e larta në Pekin. Faleminderit. Faleminderit.